Përshëndetje, Siona. Pra, vendimi është marrë apo jo? Tashmë jeta një tjetër. Përshëndetje. Po, Sali Berisha ka humbur sërish një përpjekje të tij ligjore për të fituar të drejtën për të regjistruar Partinë Demokratike në emër tij. Ai sot i kishte kërkuar Komisionin të Ankesave dhe Sanksioneve që Partia Demokratike të mos regjistrojë në emër të Ali Beajit derisa kolegji zgjedhor të shprehej për konfliktin e brendshëm për Partinë Demokratike. Argumenti qendror i tyre ishte se vendimi i kasit që i dha Ali Beajit detyrën e kryetarit të PD-s nuk ishte ende i zbatueshëm për sa kohë kjo betejë vazhdon në kolegjin zgjedhor dhe shqetësimi kryesori Berishës ishte që kolegji zgjedhor të pritet në mënyrë që Ali Beajit të ënën të mos mundej të regjistrohet kandidat në emër të Partisë Demokratike. Megjithatë, Kasi dëgjoi palët dhe rrëzoi tashmë kërkesën duke lënë në fuqi Partinë Demokratike me kryetar të komanduar Enkelit Ali Beajin, i cili ka mundësinë dhe të drejtën që deri të hënën të regjistrohet kandidat në emër të Partisë Demokratike. Në këtë mënyrë është publikuar sot edhe data se kur kolegji zgjedhor shpreh për këtë çështje, është pikërisht dita hën rreth orës 2:30 të mesditës ku do të vendosë si halka e fundit nëse PD-ja regjistrohet në emër të Sali Berishës apo në emër të Enkelit Ali Beajit. Dhe duhet theksoj që kolegji zgjedhor është rruga e fundit dhe për sa kohë kolegji shprehet, administrata zgjedhore pra KQZ-ja është detyruar të vazhdojë përpara të punojë në emër të Partisë Demokratike me Enkelin Ali Beajin dhe për Sali Berishën mbarojnë këtu rrugën ligjore sa i takon procedurës zgjedhore. E nëse mbarojnë ne vijojmë kemi edhe koalicionin Bashk Fitojmë, në të cilën zoti Sali Berisha ndoshta mund të bëjë edhe përpjekjet e fundit apo jo, si mund të funksionojë në këtë mënyrë Siona për sa i përket edhe koalicionit? Regjistrimi i PD-s në emër të Berishës apo të Ali Beajit është një çështje tjetër dhe është një çështje që deri më tani në të gjitha shkallët e provuara e ka fituar po themi Enkelit Ali Beajit dhe jo Sali Berisha. Pra ka qenë diskutimi nëse është Basha apo Ali Beajit, por ka qenë e qartë për çdo hallk gjyqësore apo hallk në KQZ se Sali Berisha nuk ka asnjë të drejtë ekskluzive të ketë apo të quhet si kryetar i Partisë Demokratike. Pra kjo është një çështje. Çështja tjetër e koalicionit është se a mundet që Sali Berisha të mund të bëj koalicion me një grupim të caktuar, qoftë ky Partia e Lirisë së Metës apo partitë të tjera të vogla jo parlamentare. Sali Berisha mund të bashkohet me KD, ai mund të bashkohet edhe në koalicionin Bashk Fitojmë që ka deklaruar me Ilir Metën, por ai nuk mund të përdor logon dhe emrin e Partisë Demokratike. Përpjekja që ai bëri duke sjellë një koalicion këtu me Partinë e Lirisë, Partinë Evangjelduleve dhe Nër Ndokës kushtonte edhe emrin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, është rrëzuar nga KQZ-ja e cila e ka fshir emrin e Partisë Demokratike nga ky koalicion, duke e lënë koalicionin vetëm me Partinë e Ilir Metës, të Evangjelduleve dhe Nër Ndokës. Sali Berisha mund të jetë pjesë reale e këtij koalicioni, por nuk mund të jetë pjesë ligjore. Pra, emri i Partisë Demokratike në atë koalicion ku mund të ngarojnë besnik të Sali Berishës dhe të Foltores nuk do të jetë dhe kjo është një çështje e mbyllur tashmë nga të dyja shkallët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, edhe nga komisioneri, edhe nga komisioni i ankesave dhe sanksionave. Pra, do të jemi në pritje ndoshta edhe të vendimit të fundit, të tentativës së fundit të zotit Sali Berisha për sa i përket edhe regjistrimit apo jo të tij në zgjedhjet e 14 maj. Të falenderoj shumë për raportimin dhe për sqarimin e detajuar, Siona.